në 24 orët e fundit. Kanë vijuar testimet për të dyshuar me COVID-19 dhe vijon puna e epidemiologëve në teren për gjurmimin aktiv të rasteve të reja. Sot është dita me numrin më të lartë të rasteve të reja. Në 24 orët e fundit janë testuar 311 persona të dyshuar dhe janë konfirmuar pozitiv 42 raste, përkatësisht 21 raste në Tiranë, 9 raste në Shkodër, 4 raste në Durrës, 3 raste në Kruj, 2 raste në Lushnjë dhe nga një rast përkatësisht në Pukë, Beratë dhe Ura Vajgurore. Rastet e konfirmuara janë kontakte të rasteve pozitive, por edhe shumë raste të reja që janë në hetim në bashkitë Durrës, Beratë, Pukë dhe Shkodër. Rastet e Krujës janë qytetarë të cilët kanë marrë pjesë në një ceremoni mortore, nda ju bëjmë thirrje qytetarëve edhe një herë të shmangni grumbullimet masive në mënyrë që të parandalojmë përhapjen e virusit. Në 24 orët e fundit janë testuar dhe ritestuar 80 personel shëndetësor dhe kanë rezultuar të prekur 5 prej tyre, ndërsa janë shëruar 8 mjek dhe infermierë. Vetëm në 24 orët e fundit janë referuar në spitalet infektiv dhe shefqet ndroqi 9 pacient të dyshuar të cilët janë konfirmuar pozitiv dhe janë shtruar në spitalin infektiv ku vijon numri të rritet, pra numri i të shtruarve kryesisht nga Tirana. Aktualisht janë 46 të shtruar pozitiv me COVID-19. Është rritur numri i pacientëve që kanë nevojë për terapi intensive. 8 prej të shtruarve janë në terapi intensive, njëri prej tyre është në intubim. Ndërsa një pacient ka dalë nga intubimi, fal punës së mirë të stafit mjekësor të spitalit infektiv. Lajmi tjetër i mirë është se gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 20 të prekur me COVID-19, mes të cilve 8 personel shëndetësor, duke e quar në 980 numrin e të shëruarve nga fillimi i epidemisë. Në vendin tonë janë aktualisht 327 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë dhe Shkodër, ku ka transmetime komunitare.